shtetërore të drejtësisë. Cili prej politikanëve ka hyrë në burgën dhe ka mbajtur burgun? Asnjë. Cili prej politikanëve leadershipit kosovar na shesin moral dhe profesionalizëm artificial, gjë se këta e dojnë Kosovën më shumë se sa ne si qytetar, dhe rezultatet i shef, ata bën të pasur, ne e bëmë të varfër. Dhe kjo është një rezultat i performancës së tyre, të cilët ata punojnë vetëm për xhepat e tyre në korrez të popullatës më të varfër të Evropës. Dhe shtrohet një pyetje, pse ndërkombëtar më na ndihmu neve? Kur ne vetë nuk zgjohemi për gjumit për me bërë reforma dhe me kërku drejtën tonë. Nëse s'kemi shtet të së drejtës, nuk kemi me pas as sigurim shëndetësor, as siguri shëndetësore, as ekonomi të mirëfillt dhe as ekonomi të qëndrueshme. Dhe kjo është një mekanizëm konkret. Nëse përgjegjësit kryesor të shtetit nuk krijojnë institucione kredibile, institucione që ligjit mi u frigu të gjithë, Kosova kur përpara nuk shkon. Në qoftë se ne mirëmi që 2 vjet e gjys mirëmi me probleme kush po zgjedhet president, bota po shkon drejt inovacionit dhe inteligjencës artificiale, dhe ne merremi se kush do të jetë president, çfarë rëndësie ka. Thjesht një si përbashkët është. Këta kanë leadershipi politik bërësit dhe leadershipeve kosovare, këta e kanë një interesi